Dhe tingu në politikë vë në alarm dyshen Meta Berisha, hidhet në sulm Dhëndri Maltezi. Ish kryeministri Sali Berisha dhe presidenti Ilir Meta duket se janë alarmuar nga nisma e PD-s për vetingu në politikë. Ndryshe nga viti 2018, kur u propozua vetingu për lidhjet me krimin, këtë herë fokusi kryesor do të jetë pasuria. Partia Demokratike kërkojnë që të largohen nga politika të gjithë ata që kanë pasuri dy fish më të lartë se të ardhurat e tyre. Nëse shohim listën e politikanëve, emra si Sali Berisha dhe Ilir Meta janë shumë të rrezikuar. Presidentit e bashkëshortja e tij kanë shitur mbi 10 apartamente, kanë vinë në gjirin e Lalsit e dy banesa në Tiranë. Ndërkohë sa i takon Berishës, familja e tij ka mjaft pasuri, ndërsa Dash e akuzon se përdori pushtetin për pasuri. Elementi tjetër është se propozimi PD-s erdhi pas takimit me senatorët amerikan, duke dhënë sinjale se mund të ketë marrë bekimin e tyre. Për këto arsye, ditën e djeshme kanë nisur sulme dhe akuzat ndaj draftit të propozuar nga Bashkia. Më të alarmuar kanë qenë besnikët e ish kryeministrit. I pari që reagoi ishte Dhëndri i tij. Rama e përturnon dhe detyron të votoj Ballukun. Pengu ndjerë 3 pika dhe ndihet i qetë, tani e tall tualeti, ka shkruar në rrjetet sociale i Amarbër Maltezi. Kritika qënë dhe Edi Paloka, i cili është rreshtuar krah Berishës. Grupi parlamentari Partisë Demokratike propozon betingu në politikanëve ta bëj SPAK. Cili SPAK, ai që mban e mbyll dosjet e korrupsionit të qeveritarëve çdo ditë, ka shkruar ai. Edhe Oert Bylugbashi ka dalë kundër, i kontensova amendamentet që diskutuan sot. Të dy palët hedhin në treg reforma që kanë shkaktuar debat, ndërko mediat pran ish kryeministrit janë hedhur të gjithë në sulëm ndaj kësaj nisme, duke aluduar madje se kjo bëhet për të larguar Berishën nga politika. Ndërko të shqetësuar duket se janë dhe në kampin e presidentit Petrit Vasili dhe në rrjetet sociale dhe në media ka dalë kundër. SPAK nuk ekziston, por është vendosur në krahun e kapjes së shtetit. Afera e teatrit nuk lëviz asgjë, çështja e becetit ulërin. Çështja e stirit nuk urseu as SBA-n, nuk po flas për krimin zgjedhor. Apo si u fshe, informacioni për vrasjen e Klodian Rashës apo për vrasjen që ndodhi në Elbasan para zgjedhjeve. Pyetja e madhe është, cila ishte eficienca? SPAK-u nuk është asnjë e katërta e prokurorisë së krimeve të rënda që lan pas. Nuk e kemi diskutuar edhe në PD. Nuk kemi pasur as komunikim, as diskutim, ka thënë ai.